Abracadabra, simsalagrim. Të kam thënë do një herë që nuk më pëlqen lartësit jo jo. Përshëndetje, madhëri. Këto dokumente kanë nevojë për firmën tënde. Feng, a është gjithçka në rregull në pallatin tim të bukur? Shumë, shumë mirë, madhëria juaj. Them se duhet të ndërtojmë një urë të vogël porcelani mbi atë rrjedhuj. Oh, edhe këto çfarë janë? Thjesht një urdhër për të rritur taksat e popullsisë mbi gjëra të kota si orizi dhe uji. Taksat janë ato që mbështesin pallatin ton të bukur, madhëria juaj. Njerëzit janë të lumtur t'i paguajnë ato. Tani, le të luhet muzikë e bukur. Asnjë nga këto bim nuk janë natyrale, mahnitse. Do të ishte mahnitse sikur të bënim një ulje shumë të butë. O, mirë, ndoshta herën tjetër. Nuk është nevoja të krijoni panik, na falni për dëmet materiale. Unë jam doktor Krok, studiues, filozof e të tjerë e të tjerë. Ndërsa unë jam Jojo, aventurieri më i madh në botë. Qetësi! Ju mund t'i flisni perandorit vetëm ndërmjet meje. Këto duhet të organizojnë mbrëmjet vërtet të çuditshme. Ah, këto nuk janë krijesa të bukura. Përse ndodhen në pallatin tim? Largojni këto pushtues të shumtuar. Çojni ato tek shtresat më të ulta. Edhe 100. Ej, pra, përse jeni këtu brënda ju? Po po, jemi të gjithë të pafajshëm, apo jo? Përshëndetje, unë jam Ling. Gëzohem që të takoj, Ling. Unë jam doktor Krok dhe ky është Jojo. Përse është kaq e lartë siguria këtu? Feng e mbaj realitetin e jetës jashtë pallatit. Jam ban sekret perandorit. Fengut nuk i pëlqen që perandori të shikoj gjërat të botës natyrore, sepse ai mund të bëhet kurioz për gjërat e tjera që ndodhin atje jashtë. Nuk ja vlen që ju të arratiseni. Pa lejen e Fengut, asgjë nuk hyn apo del nga pallati, dakord? Kjo është një letër nga perandori mrekullueshëm i Japonisë. Kopshtet dhe pallati i bukur i madhërisë është i mbushur gjithmonë me muzikë shumë të bukur. Po, po. Ka gjithmonë muzikë, muzikë shumë të bukur. Por legjenda thotë se muzika më e bukur nga të gjitha dëgjohet përtej mureve të pallatit. Është një zog i vogël që e quajnë Bil Bil. Dëgjua mjaftueshëm nga kjo letër e mërzitshme. Nuk mendoni kështu, madhëria juaj? Duhet ta dëgjoj patjetër këtë Bil Bil. Duhet të jetë sigurisht krijesa më e bukur në botë. Është vetëm një legjendë, madhëria juaj. Unë duhet ta kem atë Bil Bil. Por, madhëria juaj, ne mund të prodhojmë diçka të ngjashme këtu. Diçka shumë më të mirë se sa një zog i vogël nga bota natyrore pisët dhe mërzitshme. Mos kundërshto, Feng. Më sill këtu atë Bil Bil. Sigurisht, madhëria juaj.
Në qovë se perandori shikon një zog të vërtet, mund t'i kryoj ndjenja të thella, dhe madje edhe mendime të thella. Dhe pastaj, do të jetë një çështje kohe, para se perandori të bëhet kurios për jetën jashtë pallatit. Dhe sa hapë mbyll syt, perandori do të marrë kontrollin e perandorisë. Zot i madh. Ah, ti plak dembel. Kush të tha që të ndaloje? Vari ato këmbana. Shpërqendrim. Perandori ka nevojë për një shpërqendrim të madh. Ndoshta ai do ta harrojë Bilbilin. Feng, do të vi shpejt Bilbilim? Vetëm me këtë punë po merrem, madhëria juaj. Gjithë ky rrezik që po vjen nga jashtë pallatit, si fillim ata pushtuesit dhe tani fjalët për këtë Bilbil, o Zot i madh. Pushtuesit. Po, tani sa po më erdhi një ide e madhe. Për të justifikuar dëmet materiale dhe bezdisjen, madhëria juaj, pushtuesit e shëmtuar ran dakord që të gjejmë Bilbilin, madhëria juaj. Shkëlqyeshëm. Vërtet? Po, vërtet. Asnjë nga shkencëtarët dhe filozofët e pallatit nuk ka dëgjuar ndonjëherë për Bilbilin. Po ju jap juve 3 ditë kohë që ta gjeni. Nëse dështoni ushtarët e mi, do t'ju gjenë kudo që të jeni dhe pastaj... O, nuk e flas gjuhën e majmunit për e kuptova mesazhin. Ne i hoqëm qafe pushtuesit dhe perandori shumë shpejt do të heqë dorë nga biseda idiote rreth atij Bilbili. Një zog i vetëm në të gjithë kinën, po si mundet ta gjejmë atë? E thjesht fare, ky zog këndon më bukur nga të gjithë zogjt, kështu që duhet të kërkojmë për zogun më të bukur. Unë jam vetëm një shërbëtore kuzhine, por e di mirë se ku mund ta gjeni Bilbilin. E shikon pra, të pa ta thënë, është vërtet e thjesht. Unë do t'ju çoj atje. Ma gjepsëse, është që Bilbili? Oh, jo, jo, është një lop. Shhh, e dëgjova. Ti dëgjove, bretkosa. Unë po e dëgjoj Bilbilin. Pa dyshim që po e dëgjoj. Më falë, them se jam unë. Jam mësuar të ha diçka në mesditë. Atëherë, si këndon ky Bilbili? Kënga e Bilbilit është shumë e bukur. Është si puthja e nënës. Babai tim i pëlqen të dëgjoj këngën e Bilbilit kur është duke peshkuar. Sa lartë që qenka. Mos të shikoj, po është aty është e gjithë hilja. Njef! Më gudulis! Ndi, jo! Kjo nuk është edhe aq keq, ha? Po, goxha freskuese. Por ka vetëm një problem. Dhe kush është ky? Uj, dhe! Op! Ua, vajza i me dashur. Baba, faleminderit. Po, faleminderit, babi. Wow, sa i bukur. Ky duhet të jetë patjetër Bilbili, apo jo? Përshëndetje zogu. E dëgjon këtë këngë? Ky është Bilbili. Po, ky është. E vërtet. Ai është. Është ai? Ti, do më thënë, ti je Bilbili? Por ti e ka që...
si të them... I talentuar. I zymt. Ai do të thot i talentuar. Bilbili dashur, ne kemi ardhur të kërkojmë të këndosh për Perandorin. Do t'ishte vërtet e mrekullueshme. Jeta luksoze e pallatit, fansat adhuruës, edhe të gjitha farat që do kesh nevojë për të ngrënë. Por un jam shumë e lumtur në pyllin tim, duke i kënduar njerëzve të varfër. Po ti e dëgjova atë që të thash në lidhje me farat për zogj apo jo? Perandori nuk dëshiron asgjë tjetër veç se të dëgjoj këngën tënde. Ati kanë thënë se është kënga më e bukur në gjithë perandorinë e tij. Nëse kënga ime e gëzon dikë, do të këndoj gjithmonë me kënaqësi për ta. Çfarë the? Është një po, jo, jo. Ne do të jetojmë. Me zi po pres të shikoj zogun më të bukur të tokës time. He, çfarë është kjo? Mos është gjë një shaka? Kushtues të shëmtuar. Kur të zogu im me këngën më të bukur? Ja, ku është madhëria juaj? Shumë mirë atëherë, na këndo! Kjo muzikë nuk është si ajo që luhet nga instrumentet tona në pallat. Ajo është... Një telash, ja se çfarë është. Është gjëja më e bukur që unë kam dëgjuar ndonjë herë. Brenda meje, unë ndihem i lumtur dhe i trishtuar në të njëjtën kohë dhe nuk dua që kjo gjë të mbaroj kurrë. Çfarë është kjo? Nëse më lejohet ta them, madhëria juaj, tingëllon si dashuri. Po, zogi vogël i kafenjt, ashtu është. A zogi veçantë, ti do të flesh në shtratin tim prej floriri. Nuk jam i sigurt nëse mund të qëndroj. Perandori të ka ftuar që të qëndrosh. Dhe ti do të qëndrosh. Edhe ju, pushtues të shëmtuar, më keni shërbyer mjaft mirë. Edhe ju do të qëndroni këtu si të ftuarit e mi. Oh, Bilbil, ne nuk e dinim që ata do të burgosnin, më vjen shumë keq. Shok, ju lutem, për sa kohë unë mund të këndoj, nuk jam as pak një e burgosur. Që kur ka ardhur ai zog i mallkuar, janë thënë gjithë ato gjepura për ndjenjat, dashurinë e të tjera si këto. Më pas, do të bëhen pyetje të pakëndshme për botën jashtë pallatit. Ja, do ta shikoj çfarë po them. Wow, ka shumë tension në biznesin që e quajnë shfaqje. Pija juaj e nxehtë me limon. Faleminderit. Ke kënduar shumë kohët e fundit. Po fillon të lodhesh. Dhe më mungojnë shumë njerëzit jashtë. Por Perandori e pëlqen shumë këngën time. Shfaqja duhet vazhdoj, apo jo? Kur të gjon diçka të tillë e di që asgjë nuk mundet të shkoj keq. Një zog i vogël i kafenjt më ka treguar që mund të ketë bukuri të mrekullueshme brenda njeriut. Jam kurios të di çfarë mund të mësoj tjetër nga bota jashtë pallatit. Mund të të siguroj, madhëria juaj, se nuk ka asgjë interesante përveç mureve të mrekullueshme të perandorisë suaj. Oh, por unë jam shumë kurios. Ai Bilbili duhet që të ikë më një herë, por Perandori nuk duhet që ta marr malli për të. Është vërtet një lëm shumë i madh. Nuk është nevoja të kërkosh një këngë. Nuk duhet të kesh frikë se kënga mund të mbaroj. Më kuptoni, i superior në pafundësi ndaj Bilbilit të vërtet. Nuk jam dhe aq i sigurt. Them se preferoj Bilbilin e vërtet.
Por madhëria juaj, kjo melodi është e garantuar që do jetë e njëjta çdo herë. A mund ta bëj këtë bilbili yt? E po, ndoshta jo. Dhe është një melodi mjaft e bukur. Zog i vogël i kafejnët, nuk na duhesh më. Miru pafshim. E mrekullueshme. Shumë mirë, e kuptoj. Miru pafshim iq, nëse keni nevojë më thirrni. Do ta kem parasysh. Shkëlqyeshme, Perandori është i mrekulluar. Për sëri? Po sa here ka dëgjuar atë melodi? Unë e logarita dhe është 482 herë. Duhet të ndalet ai zog i vogël i mërzitshëm, është duke më çmendur. Ja dola. Shkojm të shikojm. Madhëria juaj, u prish, do të duhen muaj për ta rregulluar. Muaj? Vërtet e ke? Po. Por unë përbuza zogun tim të vogël të kafejnët, kështu që tani ai është shumë larg. Pra ne do të mundohemi ta rregullojmë atë zog që të luajë sërish atë muzikën e mërzitshme? Po pse? Ti e pesë si ju thye zemra Perandorit të shkret. Dhe ne do ta bëjmë këtë gjë në fshehtësi sepse... Sepse në këtë mënyrë do t'i vëmë edhe disa melodi të tjera. Në regull, doktor Krok është gati për operacionin. Pincat... Edi nuk ka ndonjë dëm të madh. Thjesht është liruar vida dhe një rote i janë thyer dhëmbëzat. Po nëse duhet forcë fizike, thjesht më thuaj mua. Hë? Ho, po thuaj se mbarova. Më jep Chelsea numër 5. Si mendon se do të reagoj Perandori për këtë gjë? Zogu i artë është i prishur dhe nuk riparohet dot. Por ka lajme edhe më të këqija. Perandori ton të dashur i është thyer zemra dhe shumë sëmur. Perandorin mund të vdes nga momenti në moment. Por ju... Mos kini frikë, ju lutem. Nëse kjo që ndodh, unë ju jap fjalën time të nderit, që do të bëj detyrën time dhe do ta marr përsipër udhëheqjen e Perandorisë. Ja, kjo është e gjitha. Faleminderit. Faleminderit. Unë e di si ta zgjidhim këtë gjë. Me forcë fizike. Oh, jo. Unë them se duhet të kthejmë Bilbilin e vërtet në pallat. Por udhëtimi është shumë i gjatë. Perandori mund të vdes ndërkohë që ne nuk jemi këtu. Dhe më pas Fengu do të udhëheq Perandorin. Ling, mendon se mund ta marrësh zogun e artë të prishur? Është e pamundur ta rregullosh atë zog. I re pikës, nuk ka asnjë mundësi që unë ta bëj atë të luajë sërish muzikë, por kjo nuk është e vetmja gjë që ajo mund të bëj. Në rregull. Të gjithë në vend, jo, të lutem vazhdo me detyrën që të është caktuar, tani Ling, të lutem të regohu e mirë, na frye dhe na hidh nga balkoni, të lutem. Prit pak, të na hedh nga balkoni dhe të mendosh se ti e që ke frikë e lartësit. Kur një mision është i rëndësishëm, nuk duhet të kemi frikë nga asgjë. Thank you.
ka diçka që nuk e kam gjetur akoma. Çfarë është ajo? Si të ulemi? Ndim! Shumë mirë, shok. Unë do të kthehem, por nuk do të ndihmoj Fengun të mbaj sekret jetën jashtë mureve të palatit. Ti ke shumë të drejtë. Perandori e ka kuptuar që bukuria është më shumë se sa pamja jashtme. Ai tani duhet të shikoj përtej pamjes së palatit dhe të shoh trishtimin e njerëzve të varfër të perandorisë të ti. Po, por ti duhet të nxitosh, ai është vërtet shumë i sëmurë. Sa më kishte marrë malli për ty. Kush të tha që ta ndalësh punën? Jo, nuk ka mundësi jo. Besoj se dashuria që ndjej për këngën tënde më shpëtoi jetën. Faleminderit, zog i vogël i bukur. Më premto që ti nuk do të largohesh më nga pallati im. Më vjen keq, por disa gjëra nuk mund t'i kesh apo t'i blesh. Dhe kënga e një bilbili është një nga ato gjëra. I përket të gjitha tyre që mund ta dëgjojnë atë. Dhe asnjë pajisje nuk mund ta zëvendësoj atë. Tani e kuptoj. Atje jashtë unë mundohem të ndihmoj njerëzit e varfër me këngën time. Ka kaq shumë trishtim jashtë pallatit tënd, madhëria juaj. Njerëz të varfër? Trishtim? Por Fengu më ka thënë se çdo gjë është në rregull. Fengu të ka gënjur ty. Kapeni atë zog të vogël gënjeshtar. Ti më ke gënjur mua, ti më ke mbajtur sekrete. Tani e mora vesh të vërtetën. Unë mund ta shpjegoj, madhëria juaj. Kapeni administratorin. Paron diçka. Ti majmun i shëmtuar. Unë mund të fluturoj. Lam të mirë, perandor. Lam të mirë, budalenj. Ke parasysh atë forcën tënde fizike, tani do të ishte momenti ta shfrytëzoje. Unë do të jem korrieri yt me njerëzit e tokës tënde dhe të premtoj që do të them gjithmonë të vërtetën për jetën jashtë mureve të pallatit. Unë do të të thëras kur perandori të ketë vërtet nevoj për këngën tënde të bukur ose për lajme nga jashtë. Dhe unë premtoj që do të jem një perandori mirë për të gjithë popullin tim. Nuk do të shpërqendrohem më nga bukuria si përfaqësore e gjërave.